Presidenti francez Hollande deklaroi një ditë më parë se Franca do të hiqte gjendjen e jashtëzakonshme, por masakra e Saintes në Nice solli një zhvillim të ri, zgjatjen e saj edhe për 3 muaj të tjerë. Për kreun e shtetit sulmi është padyshim një akt terrori. Franca është e mbushur me trishtim nga kjo tragjedi e re. Nuk mund të mohojmë se ky është një akt terrorist. Tragjedia në ditën e Bastijës ishte një sulm ndaj lirisë nga fanatikë që përbuzin të drejtat e njeriut. Ne do të forcojmë sulmet tona në Siri dhe Irak. Bashkë me dhimbjen për jetët e humbura, kryeministri i vendit paralajmëroi një përgjigje të fortë kundër terrorizmit. Terrorizmi është një kërcënim shumë i madh për Francën. Synimi i terrorizmëve është mbjell frikë dhe panik, por Franca është një vend i madh dhe demokracia e madhe dhe nuk do të lejojmë që të destabilizohet. Ndërsa Franca ka shpallur 3 ditë zi e kombëtare, reagimet për këtë ngjarje kanë mbërritur nga e gjithë bota. Liderët kanë shprehur ngushëllimet për viktimat dhe solidaritet me Francën në këtë orë të vështira. Kreu i Këshillit Evropian Donald Tusk në takimin e Euroazis deklaroi se 14 korriku ishte një ditë e trishtuar për Francën dhe Europën. Kancelaria gjermane Merkel tha se aleatja e saj është pranë Francës dhe do të bashkëpunojë me të në luftën kundër terrorizmit. Kryeministri e Re Britanike Theresa May u shpreh se terrorizmi i dhunshëm do të mposhtet. Edhe presidenti i Shteteve të Bashkuara Barack Obama dënoi ashpër sulmin, duke theksuar se bota nuk do të ndalet përballë terrorizmit. Kandidati për Shtëpinë e Bardhë Donald Trump u shpreh se do të shpallë luftë botërore nëse zgjidhet president, ndërsa ati i shenjtë Papa Francesku shprehu solidaritet me viktimat e sulmit.